profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. Kërkesa e të pasurve për t'u diferencuar. Në fillimet e Islamit, në mjedisin e të dërguarit e Allahut, kishte njerëz të varfër, shumica e të cilëve ishin të rinj. Të moshuarit, të lidhur fort dhe me këmbëngulje pas mohimit, mbanin ndaj të dërguarit e Allahut vazhdimisht një qëndrim kundërshtues dhe kryeneç. Në të vërtet, kur doli në sheshe vërteta, hyn tufa në fenë Allahut. Edhe ata ndjen nevojën për ta pranuar të dërguarin e Allahut dhe pranuan, por në fillim rreth ti kishte vetëm të rinj dhe të rinj të varfër. Ata nga politeistët Mekës, që e mbanin vetëm për të mëdhenj, nuk ishin as pak të kënaqur nga kjo gjendje. Duke ju drejtuar shpesh të dërguarit e Allahut, i kërkonin që për takimin me ta të caktonte një ditë të veçantë, kur pran ti të mos vinte askush tjetër veç tyre, sidomos nga të varfrit, do me thënë Bilalet, Amarët, Jasirët, Hababët. Ata ishin njerëz të Paris, nuk mund të uleshin bashkë me njerëzit e shtresës së ulët. Ndoshta pse kërkonin një trajtim dhe qëndrim të tillë, me të cilin shoqëria asaj dite ishte mësuar, ata e quanin këtë një kërkesë mjaft të arsyeshme e logjike. Por gjendja nuk ishte as pak ashtu siç e pandehnin ata. Ndërsa ata kujtonin se kërkesa e tyre do të pritej me miratim dhe kënaqësi, Allahu e kishte paralajmëruar dhe përgatitur të dashurin e tij. Mos i përzë ata që i luten Zotit mëngjes e mbrëmje, duke kërkuar pëlqimin e tij. Ti nuk mban përgjegjësi për llogarinë e tyre, dhe as ata nuk mbajnë përgjegjësi për llogarinë tënde, që ti përzësh dhe të bëhesh nga të padrejtët dhe mizorët. Sure Enam, ajeti 52. Ti je njeriu i llogarive të mëdha, nuk mund të hysh llogarive të vogla duke i përzënë të varfrit që të rinë pranë për të shpresuar që politeistët të hyjnë në rrugë të drejtë. Sepse kjo është padrejtësi dhe dhunë, kurse ti je shumë larg nga padrejtësia dhe dhuna. Po, sigurisht, largimi të varfërve vetëm për t'i kënaqur politeistët ishte padrejtësia më e madhe, kurse Allahu, atë njëri të madh të drejtësisë, e kishte marrë nën garanci qysh në krye të herës. Kjo temë e rëndësishme trajtohet dhe shqyrtohet një herë edhe në surën Kef. Duro edhe ti bashkë me ata që duke dëshiruar pëlqimin e Zotit të tyre, mëngjes e mbrëmje, i luten atij, mos i largo syt prej atyre njerëzve të varfër për të kërkuar bukuritë e jetës së kësaj bote. Kurse si mos bëj si të thotë ai njeri që e kemi bërë të harroj për të na kujtuar ne, dhe që e tepron në veprimet e veta, duke vepruar me pasion. Kurani i thoshte kështu atij: Rri bashkë me ata që mëngjes e mbrëmje, në kauzën, në mendimin dhe në ndjenjen e tyre, thonë Allah edhe rënkojnë, dhe mos u angul sytë të tjerve, me ta ulu e ngrihu, sepse mëshira e Allahut me ta është. Kur mos u andaj sytë atyre, gjithsesi, duke të reguar mëshirë për njerëzimin, Allahut Gjele Gjelaluhu, Sheh Amarin dhe mëshiron, Sheh Jasirin dhe mëshiron, Sheh Aliun e Vogël, po ashtu e mëshiron, Sheh Hababin, Ibni Mesudin, edhe ata i mëshiron. Ata janë bitok pik vështrimi Allahut, ata janë si rufe pritësit që i largojnë kokoqarjet, shqetësimet dhe fatkejsit. Ti shih të ndodhesh me ta, dhe Kurani i thot këto në një kohë të tillë kur përreth të dërguarit e Allahut nuk ndodhej askush tjetër veç këtyre 4-5 të rinjve të varfër. Mirë po, edhe në një kohë të tillë, madje i dërguari Allahut ishte jashtëzakonisht i sigurt për të ardhmen dhe besonte se çdo njeri, madje edhe ata njerëz të ashpër që nuk u qeshte buza, ata faraon, shumë prej tyre do të zbuteshin, do të pranonin Islamin dhe do të bënin Kuranin kryekuror të tyre. Prandaj, kur e ardhmja do të ishte, si do qofte e tillë, pse ti përzinte në emër të saj ata që sot, në ditët më të vështira, i rinin pranë? Dhe si mund t'i përzinte ata i dërguari Allahut, i cili thoshte vetë se Xheneti ishte i dëshiruar për tre njerëz, Aliun, Selmanin dhe Amarin. Po, ndërsa çdo kush ishte i dëshiruar për Xhenetin, Xheneti ishte i dëshiruar për ta, i dëshiruar me plot dëshirë si i dashuri për të dashurën, si sytë për bukurinë, si ndërgjegjet për pamjen e Zotit,
si zemra për soditjen.